Vučić u shfaq në televizionin publik në Serbi dhe foli se si Kurti do të dëboj serbët, se si Kurti është në kërkim të gjakderdjes, se si ai do të bënte disa gjëra të tmerrshme dhe e tha këtë në një televizion kombëtar dhe një ditë më pas patëm rebelimin e serbëve në veri të Kosovës. Një pjesë e tyre ja, kanë frikë nga ajo që do ndodhë, sepse I druan fjalëve të Aleksandar Vučić, por gjithashtu mes protestuesve pati edhe kriminel të vendosur posaçërisht për të nxitur dhunën. Ndaj unë besoj shumë se Aleksandar Vučić e dëshiron të një gjë të tillë, dhe tani po shohim në Beograd se organizatat e ekstremit të djathtë po bëjnë protestat e tyre për atë që po ndodh në Kosovë. Janë organizata pro-qeverisë dhe nën kontrollin e qeverisë dhe po e bëjnë protestën në Beograd me një qëllim që të ndalen protestat anti-qeveritare. Kur e bën lojën në këtë mënyrë, është si të bësh lojra me djallin. Këto truke që Aleksandar Vučić po përdor janë shumë negative, të tmerrshme dhe të pamoralshme. Unë fole sot për mediat boshnjake dhe thash të njëjtën gjë që po them edhe për ju. Sa Aleksandar Vučić përdor 27 vite si në rastin e Kroacisë. A I krijoi urrejtje në radhët e serbëve ndaj popullit kroat dhe në të njëjtën mënyrë po krijon urrejtje në radhët e qytetarëve serb ndaj shqiptarëve. Kjo ka ndodhur thuajse 3 dekada më parë dhe është shumë e turpshme dhe e trishtueshme që të njëjta gjëra po bëhen sërish. Duhet të bëjmë diçka sepse kjo është qesharake. Ai po luan me të njëjtën lojë për 3 dekada, prej 3 dekadash.